Alhamdulillahi Rabbil Alamin, as-salatu as-salamu ala men la nabiyya ba'da. Ritakohemi me librin Edebul Mufrad, pas një ndërprerje, një mujore për shkak të agjërimit të muajit të Ramazanit, ku e lutim Allahun Azza wa Jall që të na ketë pranuar të adhurimin tonë në atë muaj të bekat. Ritakohemi përsëri me hadithet e profetit alayhi salatu wassalam të përmbledhura nga Imam Buhariu në librin El Edebul Mufrad. Dhe kanë mbetur dhe pak tema nga kapitulli i trajtimit ose mënyrës së trajtimit të sllavit në Islam. Por dhe shpërblimet që merr sllavi kur kryen detyrimet fetare si ndaj Zotit të tij, por edhe ndaj pronarit të tij. Tema radhës që sjell autori Allahu më shëroft thot al abdu ra'i. Sllavi është bari, pra është kujdestar. Dhe sjell për të tem hadithin e njohur nga Abdullah ibn Umar radiallahu ta'ala anhuma, ku profeti alayhi salatu wassalam ka thënë kullukum ra'in. Të gjithë ju jeni barin. Pra të gjithë ju jeni kujdestar. Pra të gjithë ju keni përgjegjësi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dhe secili nga ju do të përgjigjet për kopen e tij, pra për ata njerëz të cilët i patin nën autoritetin dhe kujdesin përgjegjësinë e tij. Fal amir alladhi 'ala an-nas ra'in, prisi i njerëzve, pra ai që prin, drejton, udhëheq një grup njerëzish, është bariu i tyre. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, dhe ai është dhe përgjegjës për kopen e tij. War rajulu ra'in ala ahli bayti, burri është drejtues, bari i familjes së tij, familjarëve të tij. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, dhe ai është përgjegjës për ta. Wa abdur rajuli ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu, dhe sllavi dikujt është përgjegjës për pasurinë e pronarit të tij, është kujdestar për pasurinë e pronarit të tij dhe përgjegjës për të. Ala kullukum ra'in, vërtet të gjithë ju jeni barin, pra të gjithë ju keni përgjegjësi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dhe të gjithë ju jeni përgjegjës për secilin nga ju është përgjegjës për kopen e tij. Në këtë hadith profeti alayhi salatu wassalam shihni mënyrën se si e fillon. Thot fillimisht kullukum ra'in, të gjithë ju jeni barin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dhe secili nga ju është përgjegjës për kopen e tij. Pra fillon në mënyrë të përgjithshme. Dhe më pas kalon në mënyrë të përveçshme, duke përmendur disa kategori. Thot e fillon me prisin, që është më i rëndësishmi, pastaj me kryefamiliarin, pastaj me sllavin. Dhe në fund e mbyll përsëri në mënyrë të përgjithshme. Duke na treguar ne se përgjegjësitë nuk janë të veçanta vetëm për një individ apo vetëm për një grup shoqëror, por përgjegjësitë i përkasin të gjithë shoqërisë. Pra tërë shoqëria është përgjegjëse. E tërë shoqëria është përgjegjëse. Pra tërë shoqëria ka përgjegjësi, çdo individ i saj. Askush nuk është njëri pa përgjegjësi, përveç atij që është i sëmurë me ndërish. Atij i cili i është ngritur lapsi, nuk i shkruhet çfarë thotë dhe çfarë vepron. Ama çdo njeri tjetër i aftë është përgjegjës tek Allahu Azza wa Jall dhe ka detyrime. Ka detyrime. Pra shihni se në sa bukur, në pak fjalë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i përmbledh të tëra përgjegjësitë e shoqërisë. Duhet të përmendur më kryesoret prej tyre, të cilat përmbajnë brenda tyre përgjegjësitë e tjera.
Thot, kullukum ra'in, të gjithë ju jeni barin kujdestar. Pra askush nga ju nuk është individ pa përgjegjësi. O kullukum mas'ulun an ra'iyati, dhe secili do të përgjigjet, është përgjegjës për atë detyrë apo për ata njerëz që I kanë nën autoritetin, nën drejtimin, nën kujdesin apo nën përgjegjësinë e tij. Do të pyetet tek Allahu Azza wa Jall. Dhe I shëllon më pas profeti alayhis salatu wassalam, duke filluar me më të rëndësishmin, pra njeriu që ka një popull të tërë, pra një grup të madh njerëzish nën përgjegjësinë e tij, nën kujdesin e tij. Pra që do të pyetet për ta tek Allahu I lartësuar, si I trajtoj, si u kujdes, si I realizoj detyrimet ndaj tyre, a pati pushtetin, postin, thjesht për kënaqësinë, për të përmbushur dëshirat, lakmin e ti, apo për, e përdori postin, detyren, autoritetin që pati për të realizuar detyrimet që kanë ndaj njerëzve për hir të Allahut? Thotë, Al-emir, alledhi ala nasi ra'in, u hua mes'ulun anë rajeti. Prisi I njerëzve. Gjdo kush, dhe kjo fjalë përmbledh gjdo kanë që prin njerëzit. Duke filluar nga udhëhizi I shtetit, e deri tek imami xhamis, që prin drejton njerëzit. Pra, ai cili është I pari disa njerëzve, që I drejton disa njerëz, nuk duhet ta shohë çështjen vetëm në aspektin e tij, pra vetëm të urdhëroj, vetëm të detyroj, vetëm të obligoj të tjerët. Vetëm të drejtoj të tjerët. Jo. Por duhet ta shohë edhe në përmbushjen që e detyrimeve që ka ai ndaj atyre. Në kujdesin dhe përgjegjësinë që ka ai tek Allahu për ta. Pra, sa më e lartë detyra, sa më I madh grupi njerëzve që I kanë në përgjegjësi, është aq edhe më rënd përgjegjësia. Sepse një padrejtësi që mund të bësh nuk prek një grup të vogël njerëz, një individ apo 10 persona, por prek një masë të tërë njerëzish, një popull të tërë, ku për secilin prej tyre do të përgjigjesh tek Allahu. Dhe përgjegjësia më e madhe që ka një drejtues është që ta ruaj popullin nga gjunafet. Ti ruaj atyre akiden, besimin. Ti ruaj atyre moralin. Pra ti ruaj ata nga kufri, nga shirku. Ti ruaj moralet e tyre nga veset. Dhe kjo përgjegjësi është e njëjtë më pas edhe për, sidomos në vendin tonë, me që prej sa dihet që shqitemi u dhejësit e shtetit, por ndel përgjegjësi e madhe drejtuesve fetar. Duke filluar nga kryetari I komunitetit, pa pas parasysh në një individ caktum, por thjesht si detyre, më pas tek imami të çdo xhamie, apo çdo kush I cili ka aftësinë që të drejtoj njerëzit dhe I drejton njerëzit, të drejtoj ata tek e vërteta, tek e drejta, të besimi I Allahut, të adhurimi I tij, të përkushtimi ndaj tij, të rruga profetike, në udhëzimin e Kur'anit dhe Sunetit, të ruaj atyre moralet, të mos hesht ndaj gjunafit, të mos hesht ndaj vesit, ka përgjegjësi tek Allahu. Profeti alayhi salatu wassalam thot, men mata huwa ghashun ala ra'iyatihi fal jannatu alayhi haram. Ai cili, atë të cilin e zë vdekja, duke I mashtruar njerëzit e tij, pra njerëzit që I kanë nën përgjegjësinë, kujdesin, autoritetin e tij, xheneti për të është haram. Pra hyrja në xhenet për të është haram e ndaluar. Është rënd. Çështja është e vështirë. Jo ti kur në momentin që merr një post drejtues, njerëzit sot gëzohen, e quajnë sukses të madh, por përveç një suksesi, nëse e meriton, ai është edhe një përgjegjësi e madhe. Përgjegjësi e madhe tek Allahu Azza wa Jall. Prandaj do të gjejmë në historinë e dietarëve se si I shmangën atyre detyrave
ndaj të cilëve që të ishin bënin me drejtimin e njerëzve. Nga frika përgjegjësisë që të ishin tek Allahu Azza wa Jall. Dhe thot më pas profeti alayhis salam dhe njeriu rajul ra'in ala ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Dhe njeriu është përgjegjës kur e familjari, pra është përgjegjës për familjen e tij. Është kujdestari I familjes së tij dhe ai është përgjegjës për të. Ja ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O besimtar, ruajini veten tuaj dhe familjen tuaj nga zjarri. Do të Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu edibuhum. Kuptimi ruajini, edukojini ata. Dhe edukimi më I madh është edukimi në tauhidin e Allahut. Në devotshmërinë ndaj Allahut, në largimin e gjunahat. Më pas në moralet e larta. Por kjo vlen edhe për gruan, për nënën, për fëmijët e saj. Dhe çështja e burrit përfshin si fëmijët edhe bashortën, duhet ta ruaj bashortën e tij. Për shkak të epërsisë që I ka dhënë Allahu Azza wa Jalla ndaj gruas. Dhe detyrës që I ka lënë si përkujdesës dhe kujdestari I saj. Prandaj që ta arri çdo person ta realizoj të përgjegjësi të kujdestari me sukses, patjetër duhet I lutet Allahut Azza wa Jalla. Dhe patjetër duhet të njoh detyrimet fetare në mënyrë që ta realizoj sa më mirë kujdestarinë e tij ndaj të tjerëve. Dhe thot më pas pjesën e cila ka lidhje me temën wa abdur rajuli ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu. Dhe slavi I kujt I njeriu është bari kujdestari pasurisë së pronarit të tij. Pra do të pyetet tek Allahu Azza wa Jall, si u kujdes ai për pasurinë e pronarit të tij dhe pasuria këtu nuk ka të bëjë vetëm me to hollat, por edhe me për shembull mjetet e punës me të cilat ai punon. Jo ti shtatarroj apo ambientin në të cilin jeton e tjerë. Pra çdo gjë që I përket për pasurisë pronarit të tij dhe ja ka lënë në dorëzim apo në përdorim skllavit, ai duhet kujdeset në mënyrë më të mirë sepse ka përgjegjësi tek Allahu. Gjë që do të thotë se nëse ai realizon këtë gjë në mënyrë sa më mirë do të marrë shpërblimin nga Allahu I lartësuar. Pse? Sepse ka përmbushur një detyrim fetar. Dhe Allahu subhanahu wa taala nuk e humb punën e veprimit. Dhe thot më pas profeti alayhisalam duke përmbyllur përsëri hadithin në mënyrën që e filloi. Kjo me qëllim për të na treguar never rëndësinë e përgjegjësive, detyrimeve. Ala kullukum ra'in. Vërtet të gjithë ju jeni kujdestar, barin. Dhe përmend profeti alayhis salatu wassalam një fjalë që ka dhe kuptimin e bariu. Për të treguar neve njësi ai bariu I cili si kujdeset ai për kopenin e tij. Në shumë aspekte. Së pari zgjedh vendin më që ka ushqimin më të mirë. Së dyti çon në vende ku nuk ka rrezik për to. Së treti I vëzhgon vazhdimisht, I ruan. Nuk I hajset. I drejton, I largon, I afron aty ku duhet, I largon nga aty ku nuk duhet. Pra, I ka në mbikëqyrje vazhdimisht. Çu duhet jetë edhe njeriu I cili ka përgjegjësi ndaj të tjerëve, që drejton të tjerë, ti jetë në vazhdim të përhershëm, me qëllim që ti ruaj ata, ti mbroj ata, ta përmbush detyrimin ndaj tyre sa më mirë. Dhe secili nga ju tha profeti alayhis salam është përgjegjës për kopenin e tij. Kjo ishte tema.